sabor. Zama tudo todo homem. Eia, eia, lula bom. Zama tudo todo homem. Kong e bukur më po, tonë problemi e zonë duja me një kampion botet. Nuk është e kina shumë kampion botet në Shqipni, e kanë qeri maj, oh, e kanë. E kanë, që t'i bëmë, more, kjo arri këtu për një mision, maj e mandi një mision. Jam t'i arri fotën Facebook me t'ju. Ju t'i arri fotën Facebook me mu? E që arri lezeti, t'u nësë rrasë në mision me t'arri t'u live Facebooken. Të një Instagramin, televizore gjithkun, ti e ke menin me health photo. Ku pa health një Instagram? Po që të halë e një Instagram? Edhe një Instagram, hidhe edhe një Instagram. Mos e hidhë prej lartë se po të thehet. E kam qërinjë, e kam pioni i boco, e kam. Që po e të po? Kam morë vesht, më ka ardhë, më ka thonë zogo, qiu, të veshi. Qiu kam delu. Ju kam delu, mos me morë ma pjesë në përgara. Për ja 2 vjetë nduket. Për më falë, Stavri Bello ju ka të nuk? Në thuj të mëmë si është puna e kanë, se është bo një mishmash, njerëzit janë sy e vesh doj me dit, që ka ndodhë? Imaginoj, i grita duma, vjene ka të qërimë. Vodoj me hynë studio se unë alë të folë me gritën. Në thuj që po ndodhë? Ashtë bo një lëmësh, faktikisht. Ne kishim ko që dëgjoshim shumë fjallë. Qa kishit ju? Ko. Ko që? Ah, okej. Ko që dëgjoshim fjallë. Po. Jo shkresa zyrtare. Po. Që ju kanë dënu. Mirë, po me dënu duhet një shkres. Po. Që me marrë vesh njëri. Duhet një vendim që? Po, duhet një vendim që a je i dënu, a si je i dënu. Po. Se s'mund dënoju me gojë. Një institucion ose një organ. Në kam ide që ti shtin me pagja me gojë, vazhdo. Nese, shku me mu interesu të bashkë me antarët e federatës të Komitetit Olimpik Shqiptar. Ata në thoshin që e keni dokumentacionin federatë. Federata nuk kishte dokumentacion. Pa? Dhe ne e tjeri kërku me këtyne dhe u acaru pak situata. Ta shti, a duket a ka shku gati dhe të grusht një situata? Ka shku, po ka shku, ka shku. Ka shku? Pa. Mos i kjeron a ku jërë kanë? Ja, unë si kam rrë faktikisht, ato janë mundu, si me thamë, me në rrëne. Bo me po filmimet. Po pse a që të guzim shumë janë ata? Po... Në tonë, e marrë në ta guzimi, marrë në rajon? Po... Po a nuk e kuptojnë këtë... Ba të zi pak Brunën! Shime njërë Brunën? E? Sa Brunën qënë për i herë ti kështu? 5 Brunën. 5 Brunën për i herë! Qiko, 5 qo se kam i emri në vetë, se ti ishtë tjeri qote djeta i. Ne, ose unë, ose jemi njërës, nuk ndjekim instiktet, ndjekim mandin. Logike. Logika nuk banë me bandi qka gjemë fanë njështë normalë, se njëri që ka mandin, nuk banë levizje. Kur se Komiteti Olimpik? Nuk e kishte me anë në të vitin e tume. E kishte lanë në gjyrë, i kishte thonë ripak me sekretarin. Qa kanë ata sekretarin apo sekretarin? Edhe u ba pak të zhurë me këshu, atyre ato u mëllën në gjyrë. Dhe mas 4 disa urve, qunën e-mailin federatë. Ku? Thote e-maili që i me datë 26 mars, ashtë marrë një vendim për pezullimin nga aktivitetet nërkomtare të federatës përshkrinjës për këtë qeverisje dhe për përjashtime antarëve të kryesis, për përdërim. Da me thonë, kokëshi, ka një regulore ku mundet me denu për keq qeverisje? Po, aman mërë të na e denojnë këtë qeverin tonë për keq qeverisje. Kokëshi, halal, leni këta 2 vjetë përsh na denoj qeverini për keq qeverisje. Me që e pas këtë ndorë, me denu për këtë qeverisje. Po, në këtë rast nuk është se kishin një penalitet zyrtarë, këtë rast e hashin sportistët, e hatë e flamuri, sepse ne jemi 4-5 sportista që i po shkojmë atje, marim medalje që unë flamurin me zdoj. Unë përshamë jam rekordmen me zëtarë. Në lojët me zëtarë, kam medalje arit. Kemi mbrojt rekordin, ose me e thuj rekordin ta. 2009 kam marrë medalje arit, Daniel Godilli po ashtu është rekordmen me zëtarë. Bekin të sualë, më da njemi gjithë sportitet e përshkënjës që kemi marrë medalje, kemi që flamurin lojët me zëtarë. Normal. Pra, dhe Komitet Olimpik përfarsuat me një sport, që të është përshkënjëtja, ku ka pru medalje, ka që flamurin, dhe më da gjithë këtu hupin sportistët edhe flamurin.
Nuk është hupin gjatë zyrtarët. Jo, zyrtarët, edhe pse kanë bërë këtë shiverisi, nuk është se hupin gjatë këtë tërtë, ose nuk është se marrin një penalitet. Po. Më thanë, edhe atëherë u banjë, mas asaj, dhe më thanë, e-maili që punë, u banjë një mladhe ka banë federata, dhe e ka përcaktu me pika ku është ky vendim që është bazu me ligjë, në në cilë ligjë është bazu, ku është marrë si vendim, pëse është marrë, sepse ka një qendër kombëtare të antidopingut që merr vendime, ka një ministri, ka një federatë ndërkombëtare, ka një komitet olimpik ndërkombëtar ku ne nuk jemi dënuar dhe mund të marrim pjesë lirisht. Pra, domethënë, joti i zoti jep ai si më thon Tellalli se shet. Ju bote ju thot vazhdoni lirshëm garoni federata ndërkombëtare. Këta ton këtu thonë jo, jo mos me garu. Sepse sportistat që dënohen e marrin dënimin personal, se kjo është sport personal. Marrin një dënim 2 vjeçor, siç dhe rastet e fundit që këtu kapën me të dy vajzat, marrin dënimin ato dhe është dënim personal, nuk është dënim kolektiv. Nuk mund të më dënu në kolektiv, se kanë ndonjë njerëz dy rast ose më shumë. Nuk po më përqe ka dënimin kolektiv, që në gjumë se dënohet se mirë të ahirë, si më thamë, dënimin të në qeveri. Më po përqe ka që dënimin kolektiv. Dënohet se mirë të ahirë, po të në qeveri. Po, kështu i bjen. Kështu i bjen. Kështu i bjen? Po, kështu do të më duar e Ramazat direkt, më thamë, ej, s'kam fajon ma, ka vetëm se mirë i fajnë. Edhe ju du të më thamë, shkera fajnë ma, ka të fajnë ata që kapin dhe dopin. Jo, ne s'kemi thënë atë. Tashti, ton problemi është ky dopingu më vëlla, se na bë jeta doping ti në gjuhë gjithanë. Çai bien me kanë morë. Se unë s'kam marrë në herë doping. Po duhet kish marr. Duhet ke marr, Po, a ke kanë emër grip? Me grip po besa. Anti grip. Besa po. Besa i kam pasur edhe në shtëpi me grip. A ke pi anti grip? Po normal që kam pi anti grip. Paske marr atë doping. Pse anti grip ja doping? Po ka efedrin më. Ka efedrin. Që bo me marrë disa antigripa që atë ditë mund delë ditën e gashme doping. Po në jari që merë kokain? Të si bojnë kokain. Dhe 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 puna që marrën me in? In po... A një flanjë që merë kokain tja? Jo. Bruno? Kokain jo, po doping po. I bi që të morën gjithë njerëzit kur smurën edhe. Shpo në thune gjatë re, këte e sa e kondi, a kire gjatë re. Ka jenë sova të si. Kjo që tonë shqiptarë përdojnë doping, si me thonë. Po, kush ka pijen t'i grip, kush ka marrë një atenolol për tension, kush pin mund t'pish 5-6 kafe, gjatë dizë dhe 10 kafe mund t'i pozitiv. Jo, në shkrede të treshi, nuk hi kam t'i dopingu, po? Ja, po me pi ma shumë përshanë, ti e zem, për me full mua mjë mund t'pish ma shumë kafe, del me doping. Ashtu, e? Po. Po ju kur delni me doping, që keni marrë sa mandama në Fjala doping është një fjalë shumë e madhe dhe janë me shumë substanca, duke fillu nga të që përmendon që janë substanca të leta, dhe duke fillu nga kokaina të tjera të forca, stazën të të tërën, shumë është një... Do me pi aty edhe... Ka shumë substanca i smith, që fillu nga të leta që dënohen një vetëm për i di, që merë gjatë gërës, o dje që dënohen gjatë gjithë kosë. Pra është një... Po mirë, këta janë substanca që lanë gjurëm në gjak, da me thanë, dhe gjenë edhe mas disa kosh, e? Po, ato lajnë edhe në urinë edhe në gjak, në i bajmë kontrole, kemi bajmë kontrole të tash Shqipë për para Europianit edhe në gjak edhe në urinë, kemi bajmë për para botërori që mora medalje bronzit në botërorë, kemi bajmë vjetë, dhe dire sa ne dalim në regullë të analizën, nuk kapë se... Morë bronzi, ato këthy në argentë të jam duket? E botërorë, ja, bronzi. A bronzi, ku ju këthy që doli i pari... Iku, po, iku e Rumunje mora unë bronzit, nga vendi 4. A nga vendi 4 moret bronzit, ti, të fanë, po. Shumë i rëgjini në zonë medaljeve. Po, në zonë medaljeve në botërorë për herë të parë i smet, në botërorë me të rritën. Botërorë me të rritur, po, me të rritur për parë, edhe është medalje që nuk ka ardhë hala, po që do vi, sepse është në përqes, nga 2002-shi, nga 2002-shi, nuk kemi medalje, vasi ka marrë Ilir Suli në 2002-shi në Shkëputje, po, një medalje argjendit, dhe kjo është medalje mas 16 viteve për të rritën, në botërorë. A ti që të me thonë mas 16 viteve? Mas 16 viteve. Me të bërë që me 16 viteve? Exakt! E ke fut mu marrë me sport. Për mu. Një dzirë i këto t'i shojë e këto që janë të me t'kuqe, që ka i vit kuqe aty poshtë. Më pëlqenë gjana të kuqe. Vendimi kokshit për FSHF-n që thot që... Ua! Ja fut këtë. Dalojnë edhe këta që kanë përdojnë doping? Po pse antarë të kryesisë nuk bëjnë kontrol dopingu? Antarë të kryesisë së fundit të ka për me do... Po më fali sekund, ma hiq. Që pun ka në antarë të kryesisë, ma doping po përdojnë sportistat. Edhe kontrolin antidoping e bëjnë
sportista duke bërë antarët e kryesisë. Ato kanë dosht me thonë që kanë përgjegjësi për kontrole për këto, po duket janë natyrë. Ne çka kanë dosht me thonë, unë flas çka kanë thonë, vë? Po, po, po. Pse ju shkojnë ti marr me mend apo jo? Nuk bëjnë kontrole antarët e kryesisë. Nuk bëjnë kontrole antidoping. Jo, nuk bëjnë asnjëherë kontrole, se ato janë thjesht për vendime. Po kontroll për Majasil, ato mund ta bëjnë. Mund ta bëjnë. I thot kokshit është një federatës kush prej antarëve të kryesis, sfonit, është kap për doping. Shumë ka antarë kryesis është zyrtarë, nuk është peshkrit. Nuk janë ka pas i herë, fëkë ta. Që janë ka pas i herë? Po se s'ka kush i ka... S'ka kush bëj kontrol. Ta është i kanë kapshin, i kanë kapat ti se din. Edhe ne i kapshin, ku i kapin, si i kapin, pse i kapin e din ata. Po. Të shumë atë rego, si mundet një zyrtarë. Me pengu një sportist, rego, një që ka medalje botnore, mas me shku në aktivitet. Tashi ne po njekim ne si komunitet peshkrindja ka një federat, një institucion, një president të ri që është zgjell tashi. Kush është? Theodor Maslavica, mas i iku Eles Gjoza. Zgjell Theodor Maslavica. Po. A më ni bukur. Edhe Teo e thirr në shkurt? Jo, Lori. Lori. O Lori. Ne ki kujdesi këta, Lori. Pak kena, vetëm i këta nga qërë i flamurin. Po, edhe është një president që ka kontribu për ekipin e Tiranës për para, ka kontribu për sportistët e për këto, dhe mendoj që do kontribuj për sportistët e për ta njët prapë. Bravo. Dhe me ndryshimin e kësaj firme në federatë, mendoj që do u qetësohet pak situata ose do jetë një situatë pozitive. Po, por kjo a zgjidhet ky problemi i dopingut? Domethënë, sportistat e marrin me vedi apo pa vedi? Shiko, Ismet, ajo problemi e saj është se ne përpara europianit tash që ishim në Rumani, kemi bërë gjithë kontrolle, na ka ministria jonë, që u kap ajo vajza, Evangelia Veli që u kap. Dhe kemi bërë kontrole nga Federata Botërore dhe ne bëjmë sistematikisht kontrole gjatë gjithë kohës. Po me gjithë se i këshit bërë kontrolet, u kape dy? Po. E, këte ama, spjegon ti pak si... Po, unë pa ta spjegoj pak edhe shumë. Ha. Sportista kapen tonë botën. Po. Kapen qiklista, është kapen Strungu, okay. Maria okay. Sharapova, janë kapen Amerikë, kjo... Po. Pra, është kjo është një smunje botënore. Që ju ju akon dhe dopingun, si me tha. Nuk ka shqiptare. Ju akoma i fije doping, e duni ka i fije. Ma si ti pjatë doping? Du sup, salat, du mish me kështu, du edhe i pjatë doping në fond. I vërdi. E duni pak, e? Edhe është një smunje botënore, po? Që edhe pse bëhen kontrolët, edhe pse bëhen luftat to, kjo nuk ikas në botë, as të Amerikas në Rusi. Pra dhe me thonë bat me vedije, shkort po abeti. Sportisti e banë me vedije. Shiko, ka raste që sportistët e banë me vedije, ka raste që është organizume me shtetë, si që ishte rasti Rusis, që i dënoj Komiteti Olimpik Rusis, se ishte me shtetë organizume, këshin laboratorë, gjitha. Ka raste që dhe sportisti mund dalin edhe pa vedije. Ka raste me suplemente, për shkakun, sepse... Tu kam ide që ba me e pyrët, se cilin, thotë unë kam dalë pa vedije. Ja. Ska si më thangë kam dalë pa vedije. Ti, a kjo thangë kam dalë pa vedije? Jo, unë kam thangë pa vedije, po e kam deklaru që kam marë. E kam deklaru për qësë verbal. Shiko, se unë kam pi lejthiza. Po. Në që kjo lejthiza është në lume, nuk është përgjësia jeme. Jo, lejthiza është bërë mirë në trek, është e lejume, ashtu i faste, vjetë prej maleve, mos të nga tro lejthize, po të shumë kika. Jo, lejthiza... Dhe ti si kampion bot... Lejthiza është ujshu dhe një, se e pilë unë. A, ashtu, në qofë se një kampion botet një lejthiza, kjo të rekërës e zë. Desha me pru si shamu. Po. Që në qofë se unë marrë disa suplemente. Dhe i deklaroj dhe thëmë për para publiku që po i kam marrë këto suplemente. Dhe këtë vit kanë hinë disa që janë të nalume, po që i mu s'kanë lejmru, federata, e këto, kjo mund të nëllin. Por ka edhe raste që bëhet dhe mahan me vedije, shumica raste, inshallah s'po m'kapin. 90% rasteve që është edhe organizume me shtetë. Inshallah s'po m'kapin. Ava jo. Ose për jap në i lek në ndorë aty në që dojnë. Ja, s'ka lek në ndorë. Ose për marrë gjyshen me vedi, kur vinë puna me bërë analizat e urinës, për marrë urinën e gjyshes. Ja, aske asë në dhe. Ja, këtës janë të pa mujtë në me në. Pse me amarë në kujmë që? Ja, pas ka se të rinë, është e i kontrolë që të rinë gjatë gjithë kusë kur vanë burën. Shef aty? A ju vjen morëm, a ju vjen turba, la vetë burrash, lejoni tjertë me ju pa aty, ty pa qiqin. Shofë, qysh 14 vjeç kanë pa muspet? Si? Një franceze, ku kanë bërë kontrolin e parë. Qa ka kene e që ka pa? Franceze. Qa tha? Sta gjon. A sta gjon? Vëtëm se në e dhe në e dhe. Pave. Ashtu e? Pa, pa.
Mirë. Si u zgjidh kjo situatë tash e këtij ngërçi? Tash situata apo nuk ka zgjidh akoma? Nuk ka zgjidh situata. Ka një farë qetësimi ose një farë ulje të situatës, por pritet përgjigja e Komitetit Olimpik në një federatë, sepse të janë organi institucione që përgjigjen me letra, nuk përgjigjen me fjallu se me këshu, dhe pritet një përgjigje të mbledhet bordi, kur unë shpresoj që në qofë sa ato, e dojnë flamurin, e dojnë sportistat, do e shofin që e kanë gabim, dhe do mendojnë, do hapen, do mendojnë që pse jo, pse mos përfaqësohen sportista që në flamurin, derisa nuk kanë pengesë në kombëtare. Nuk ka pse me pas dënime kolektive. Dënimet kolektive nuk lejohen në asnjë vend botë. Po, është shkelje e drejtë të njerëzit. Normal. Edhe me ligj shqiptar, asnjë person nuk ka drejt me anul gara sportive nëse nuk bazohet në një ligj për me anul. Po, dhe këta s'kan bazuar as ligj, ja, as nuk është e bazuar. Nuk është e bazuar, s'me kanë bazuar nis dalim on ku. Po si u argumentuar? Kjo argumentu për keqëqeverisjen e federatës në zyrtarët e më parshëm dhe kanë marrë një vendim që po kjo nuk i dëmton prap ato zyrtarët, dëmton sportistët. Pse nuk gjet ju për shkakun, pse nuk bëhet president bashkim finon? Se ashtu kërkuin federata, te futbolli s'mund të kishte ardhur ju bashkimi. Kishte bë punë qeverinë e ka me veti. A thu? A sa? Bashkë kështu si për Federatë Peshkirti dhe duket i shkurt, i shnosht. Po për futbol nuk ka sy për qabe. Po për Peshkirti dhe mund të hasha të që me thamë. Ama do të këtë kene herë Peshkirti. Sa mund, nuk e di. O, ti e kemen në hardhek më isin. Po përse ti ku e kemen? E, ku kemen? Ku e kemen në tjerë kanë, ma të di. Europianet e fundit nuk more... Së muna pjesë paka një dëmtim të... Ligamentit e gjujve. Dy afër po ai një formë, po 270 kg kam bërë për kam. Sa? 270 kg. A dim pse ishte 20 vjet me hekra, qysh në 9 vjeç, dhe isha 29. Edhe ta kamioni ishte prish. Normal, na halojnë, ala rezistojmë. Dhe sa vjeç vazhdon peshkritja? Dhe sa të kesh forë... Si rregull, me dhe ku kanë arritë limite? Për shemë, rezultate olimpike, medalje olimpike, Piro dhe ima ka marrë 33 vjeqë. O, ti të më thonë e kje dhe i 4 vjeqarë? Ta shi doli për shemë një kampion olimpik në lëret olimpike të fundit, doli ishe 34 vjeqë në Kolumbia. Pra nuk ashtë se më varët se sa regjimon, sa ana psikologjike... Ti si eshe verin? Tham që edhe da vjetë, tham që se kam plan me e nërën. Jeti bas të vidja regullisht, por? Pa, të bas të vidja pa. Të rallë mësuf se gabim kishin për herë të partë 3 medalje? Për herë të partë 3 medalje, në 2014 kam marrën 2 medalje orët një bronzit. Kampion Europën 2014 për herë të partë. Kampion Europën. Por, Bërken Falja kam marrë 3 medalje orët një herë. 3 medalje orët? Pa. Kampion Europët quesh edhe me 2 medalje orët. Qa, një pas 2 orët edhe një bronzit. Se 2 orët është edhe që përcaktën... Kuptaj. Pra, peshkritja shqiptare vazhdon të ketë sukses, të po, po vazhdon të ketë sukses dhe me rezultatin që këmbana unë Kroaci, vjetë 193 kg, këtë gorë në Europian, Gjermani doli me 191, kampion e Europët. Pra, dhe më po mojtë kishe ma kujdesu... Për të edhe me ligament për t'i shë hi, i kishe shu i 191. Thamon, nuk e di, të kishe kam i detë, sa është maksimumi që ke qurë në stërvitje? Unë maksimumet i kam ngarë dhe 196 kg, sa bani kampioni i botës në Amerikë, ashtë është rekordi jemë. Kampioni i botës dojnë me 196 kg. Po ti ku i bani 196? Kam bani një garë në 2010 në Antalya. E i sa ti dole? Atë botërori ishte botërori maj fort, dole i 4 t'in shtytje dhe i 4 t'in dygash. Se qëllon ka njërë botërori është maj fort, qëllon ka njërë më varë se sa vetë marrin pjesë. Ashtu, rastis dhe më thonë, e? Po, ka rastet që është ma dobt, ka rastet që është ma e furt, në varët e nërshon me vitën nëshon. Ju del në herë në i surpriz dhe i peshkrit, po këmë prej ka doli? Po, se këtë se kena pa në herë, se më thonë. Ka kështë rastesh? Kur të ka nëllë në rastit t'il? Ka nëllë në 2015 ndolme në Amerikë, ishim Houston, ku doli një Azerbajxhan, nuk e di, po ishte... Fali sekund, ishe në Houston ti? Po. Edhe këtheve? Po isha dhe, ta që kam kanë në Anaheim. Në nanorë, ta që i prap ishëm në mendë botënorë. Po? A nuk thejo prap. Banën e ofertë që me garu për Amerikën? Dhe i kanë vele vetë në Amerikën. Guri Ronë... Po pëse u këthej vetë? Po Guri Ronë peshon vend vetë, mërë Erkan. Kanë ba oferta për mendaj në Amerikën, me garu për Amerikën? Po. Kanë ba, ato kanë furtu bëgi ekipin në Amerikanë, që kanë marrë drejtoj teknik pirullimin.
Kuka kanë... Edhe atje më vrej... Po, ka shku atje në Amerikë. Drejtor teknik në Amerikë, po, përkomtarin e Amerikës? Po, edhe kanë furcu shumë. Se ashtu përhap shumë si sport atje dhe në Europë është kjo... Që kanë të bani për palestra, që se ke po a crossfit e që lidhë me peshkrinqin. Që bani për më dopsue, për këshu, po, bani ushtrime. Për me bani trup bukur shumë a shpet. Po. Bani ushtrime me shtangë, vrap, këto. Ashtë hap shumë në Europë dhe në Amerikë. Si sport. Pra ti e pas këtë ardhme të sigur, gjithësësi, shkani po trainer dasht, në Amerika, po, po, diku. Ta shti me që për meresh përveç sportit? Ta shti momentalisht... Momentalisht me familjen dhe shtërvitje. Nuk kam ne i kështu ne... Ne i punë, ne punë që i punësumë si e kërkohë? Ja, me... Kanë si me thonë stimulu dhe kështu... Në një mua kështu. Për me kanë si me thonë aktivitetet sportive kështu. Po, ja. Stavi Bellos, kene mesaj me thonë? Mendoj që... Thuja, qa të kesh, bëja thonë thuja i këtu dha. Tike, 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 tike. Nga ona si institucion, duhet bëjnë detyren. Si institucion. Po. Që të respektojnë ligjin, kaq. Nërsa, si nga ona miqësore, mund t'i thamë që ta shofin pozitivisht. Më pozitive. Shumë i juli tonat e tonet e kandi, bravo. Kështu flet një qyetar dhe një kampion elitar, si e kandi. Zonja e zotri, falenderoj sponsorin ton Upcom, ju falenderoj ju që ishit me ne dhe tani. Falenderoj e kandin, edhe tje falenderoj. A, edhe kanë gjerima, ka një falenderim veçan për? Upcomin, pasim kanë bo edhe kanalet dhe internetin e këto të qysh herë në parë që kam kanë... Ashtu, vazhdojnë të kjenë dhe bëtan ofert për e tyre. Durat për Upcomit për sportistë dhe dritarë. Është një kompani që ka përkrat gjithmonë njerëzit si Ablej, si Erkandi. Ju faleminderit. Kaq kishte shkruaj në akull për sonte bashk. Datën e mirë, ju pafshim premten tjetër. Nga unë natën e mirë, vrunën për ju ala dhe pak. Natën e mirë.